Korea së Veriut i lindë gjitha, i lindë drejta ndërkombëtare, ka në bazë të drejtës ndërkombëtare të sulmoj çdo lloj baze të Shteteve Bashkuara të Amerikës rreth saj. Sepse quhet që është sulmuar, sepse ushtarët nuk janë në Ukrainë. Janë brenda territorit rusis dhe do ndodhi e njëjta gjë që ndodhi Izraelit me Iranin. Pra Izraeli sulmoi dhe vrau disa general iranian në Siri dhe kjo u quajt sulm ndaj shtetit iranian, sepse atje generalit ishin në marrëveshje me shtetin e Sirisë. Dhe duke bërë edhe këtë, dhe ata mund ta deklarojnë gjë të tillë, e fusin Amerikën në xhep dhe e kanë Amerikën në dorë dhe thon shiko, në çdo kohë ti je në luftë me Rusin, ti je në luftë me Korenë e Veriut. Dhe rusët e thonë që po Korenë e Veriut mund ta ndalim neve që mos të sulmoj. Dakor? Po, pra dhe në tavolinë e bisedimeve ka më shumë karta në dorë Putini se sa do të ketë Trumpi nesër. Prandaj po them që e gjitha kjo i ka ardhur në favor Trumpit. E gjitha kjo i ka ardhur në favor këtij Putinit. Për nesër dhe lëvizja ka qenë, lëvizja e bërë nga Bideni ka qenë lëvizje e bërë nga Deep State-i, për arsye se ata e para ky Deep State-i nuk e ka kuptuar kur dhe nuk e ka pranuar kur deri më sot që nga ana ushtarake nuk kanë asnjë kapacitet të përballen me Rusin. Këta vazhdojnë të mendojnë se mos reagimi i Rusisë ndaj gjithasaj që ata kanë bërë është dobësi. Nuk e kuptojnë akoma që është një lojë politike shumë perfide dhe shumë e aftë nga ana e Rusisë kundrejt tyre. E dyta, kanë bërë këtë, kanë marrë të vendin, pra kanë shtyrë Trumpin të firmosë. Trumpi, shiko, Trumpi është një kuti. Ke pasur ato kutit? Një kuti e tund s'ka asgjë brenda. Ky është Bideni, s'e fal Trumpi. Bideni sot, pra nga ana mendore nuk funksionon, është jo funksional, sepse vuan nga demencia. Pra marrim një kuti, e tundim dhe s'ka asgjë brenda. Por ata që e kanë detyruar ato të hedhin këtë firmë, ky Deep State-i, e kanë bërë me mendimin se kjo firmë do t'i prishi punë Trumpit, pra e kanë bërë për çështjet më shumë për inatet të tyre politike të brendshme. Sa për këtë, me mendimin se ajo që tha Olsi pak parë, që Trump që Putini të sulmoi bazat ushtarake të NATO-s dhe me sulmin e bazave ushtarake të NATO-s në Evropë, ky të shpalli gjendjen e arsyeshme dhe Trumpi mos vinë në pushtet. Mund të jetë ky skenar, domethënë që tha Olsi. Ky është skenari vetëm që ata mund ta përzën Trumpin. Skenar tjetër nuk ka, vetëm ta vrasin. Pra, këto janë dy skenarët e vetme. Për ta vrarë provuan nuk mund ta bëjnë, më sidomos tash që është presidenti zgjedhur, këtë s'mund ta bëjnë më. Atëherë të shpallit të detyrojmë të, por rusët nuk kanë për ta bërë këtë. Prandaj them që pavarësisht tentativës të perëndimit të këtij deep state perëndim, për ta çuar drejt kësaj, Rusia nuk e ha këtë dhe do ta përdori këtë nesër gjë në favor të saj dhe është duke e përdorur në favor të saj. Qartë. Sepse plus kemi një tjetër, favori tjetër është që në rast se, pra siç ka thënë Putini, siç ka thënë, do të shpaq, pra do reagimi jon do të jetë në teatra të tjerë larg Ukrainës. Dhe të përmenda Huthit, në rast se Huthi ju jepen raketa me rreze të gjatë veprimi kundër anijeve ushtarake të NATO-s dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës në gjirin e Adenit. Atëherë, të gjithë kjo forcë ushtarake e NATO-s që ndodhet atje, pra luftanijet amerikane, luftanijet angleze, luftanijet gjermane dhe franceze që ndodhen atje, janë të detyruara që të largohen nga ky gjiri i Adenit në një rreze të gjatë ku të jenë larg goditjes të këtyre armëve të cilat mund t'i japi Rusia Huthit. Por ama kemi gjë, në momentin që këto largohen, kush është përfituesi në momentin që këto largohen, pra të rriqen si rreze? Përfituesi në këtë moment është Irani. Pse? Sepse nga ky moment Irani mund të lëshojë çdo lloj rakete drejt Izraelit dhe duke qenë se këta janë larg rrezes, nuk kanë kapacitete për të lëzuar raketat iraniane ashtu siç lëzuan herën e fundit, pra nga 200 raketa rrëzuan 100. Në rast se këto largohen tash, nga 200 raketa do rrëzojnë 30 dhe imagjinoni që 70 raketa që nuk ran do të bien Izrael. E imagjinoni dëmin që dëmin ekonomik, politik. Pra mund të vendoset atje po. Ushtarak që ata do të shkojnë automatikisht që ata do të shkatërrojnë Izraelin dhe në moment që kjo ndodh, atëherë tregon që NATO-ja dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë humbur përfundimisht linjën e mesme, pra nuk kanë kapacitete të as të mbrojnë Izraelin dhe as të mbrojnë veten e tyre dhe kanë humbur përfundimisht Ukrainën dhe kur humben këto të dyja, nesër do të ulet tavolinë diskutimit. Bie. Dhe jo, do të vim aty te ajo që deklaroi Putini sepse po prandaj po them, është e gjitha një lojë që Putini e ka programuar dhe ka ardhur loja siç ka dashur rusët. Dhe Putini para një jave në konferencën e Valdajt deklaroi, sepse është ajo që tha Olçi pak parë që perëndimi asnjëherë e kanë anëlesuar gjithnjë ato që ka thënë Putini dhe nuk i ka marrë dhe nuk i ka analizuar. Dhe ky është gabimi kryesor kur ti hyn në luftë me armikun. Pra të mos e vlerësosh, ta nënvlerësosh armikun. Armiku nuk duhet të nënvlerësuar. Dhe Putini tha para një jave në konferencën e Valdajt që NATO, tha tekstualisht, NATO-ja është një organizatë anakronike. E ardhmja e saj në rendin tjetër botëror duhet parë
Dhe në rast se ti kësaj NATO-s heq kapacitetin për të mbrojtur Izraelin, pra e bën zero, se tregon. Ukrainën e bën zero, atëherë lind pyetja, jo Rusi, po lind pyetja te neve që jemi anëtar të NATO-s. Ore, për çfarë na duhet një organizatë e tillë e cila nuk arrin të mbrojë dot asgjë? Po. E kuptoni lojën, prandaj po them që kjo është e gjitha një lojë që po luhet në favor të Putinit, po e luan ky deep state-i nga urrëtia dhe nga rusofobia që ka, sepse këta janë rusofob. Dhe rusofobia i ka bërë që të mos shohin më asnjë gjë. Dhe e gjitha loja po shkon në favor të Putinit dhe të Rusisë. Prandaj unë nuk e shoh të rrezikshme, pra nuk kemi rrezik të përplasjes botërore, as bërthamore, po pati bërthamore është botërore. Nuk kemi. Jemi në këtë loj strategjike që po e përdor Rusia në mënyrën më të avë dhe më të mirë të mundshme, pra politikisht, strategjikisht, diplomatikisht, ushtarakisht. Dhe kjo tregon që Perëndimi ka marr fund nga ana strategjike, pra nuk ka njerëz më që mendojnë, ka vetëm njerëz që veprojnë. Pra jemi kthyer në robot. Olsi, unë e di që ti e ke një koment për këtë, po desha të kaloj pak në lidhjen e mesme, se nuk kam shumë kohë. Po jo, do ta lidh me atë që tha Dritani, domethënë është po bëhet një provokim shumë i papar kundër Rusisë dhe pak a shumë vjen të akord me Dritanin që qëllimi i këtij deep state-it anglo-amerikan është të provojë të provokojë Rusinë që të sulmojë NATO-n, që të fillojnë luftën. Por, ajo që tha Dritani e kanë deklaruar rusët si doktrinë ushtarake për para disa javësh, ku i kanë thënë Perëndimit me që ju po armatosni Ukrainasit, edhe ne do të armatosim armiqt tuaj, dhe dalim prapë te Huthit. Huthit kanë goditur për para... Para 4 ditësh fregatën amerikane, po. Duhet për para 4-5 ditësh. Po, fregatën 5 ditë sot fregatën amerikane në Gjirnadin. E kanë sulmuar US Abraham Lincolnin, e kanë sulmuar me raketa dhe me dronë. Po. Dhe në këto momente që ne flasim, pra dje, amerikanët kanë hequr nga ujrat e lindjes mesme, nuk e di ku e kanë pak të luftanien Abraham Lincoln, do shtë ndetin e kush. E kanë zbritur poshtë në Somali atje në cep fare. E kanë zbritur aty nga që sulmi që i ka ardhur nga Huthit, dhe me raketa dhe me dronë, Huthit nuk kanë satelit. Yeah. Ti nuk e godet sot një luftanien mes detit, po nuk u përdor glasnosti rus apo GPS-i absolutisht e tha zëvendës sekretari i shtetit për mbrojtjen e tha para 3 ditësh në ishte në Evropë në një takim në konferencë dhe tha që kemi mbetur të habitur dhe të çuditur se nga Huthit e arritën të gjejnë një teknologji për të goditur mjetet amerikane shumë të përparuar. Pra tekstuali tha që e kanë marrë nga rusët, pra vetëm që se përmendi fjalën në Rusi. Do me thënë, rusët po bëjnë atë që tha Dritani, që po luajnë shak me Amerikanët. Okay. Ti mua më godet kalin, unë do të godas... Jemi të shau, nuk jemi të përplasja. Po, të shau. Olsi. Dhe goditja që ka ardhur kundër Abraham Lincolnit, dhe kjo është një nga luftanijet që ka shkatruar Irakun, është shumë të mërshme. Edhe që Amerikanët të detyrohen të heqin këtë luftanije, kjo është shumë serioze, pëse kjo të regonë. Se do më thënë, ne kemi shumë censurë, ne nuk e dim dëmin që është bërë kësaj, Abraham. Jo, e kanë pranuar ata Amerikanët që është goditur, nuk ka dëm në njerës, ka vetëm një dëm të vogël material. E, po do më thënë që të godasësh këtë luftanie, me avionët që ka, me teknologjinë që ka, kjo është do më thënë, si kur Ukraina fundosi atë luftanien Moskva,